I thash unë, i thash Mateo, se di që ke fol me Kristin, dhe Kristi të ka gjanë, ua, tha pse fola unë, kur ka fol Kristi për mua, i thash po, e Kristi tha, pse tha, kur ta thash unë, ty, i thash, po di, më i thash ma the. Kush të jep ndjesi të mirë? Nuk e di. Greta, nuk më jep ndjesi të mirë. Nuk më jep një ndjesi të pastër. E shof të ndërtume. E shof që ka ardhë po, me lujtë rol. Ka ardhë nga jashtë, zemra, ka ardhë nga jashtë, normalisht është ndërtuar. Po është pa bazë, është pa sens, fjalë vërtet. Bëri zhurmë ajo gjë. Është pa sens, për mendimin tim është Nuk kam asnjë mendim, nuk është që e nënvlerësoj si lojtare, si person, por nuk nuk po ngjit. Shumë e sforcuar. Nuk po ngjit kaq. Po. That's it. Po ngjit edhe that's it. Është lujt, se di, kartën e stena, nuk nuk me di e plot. Mu unë e kam shikim aty, nuk më pëlqejnë shikimet e asaj. Po s'është problemi, se s'da ajo do bëjë atë gjën e vet, ajo mund të kapet me këtë dëm, kupton, nuk është e saj. Por ka të drejtë Kristi. Ajo është e humb, e humb edhe mund të bi shumë e humb. Bëj ç'do, I don't care. Po patjetër, Në rastin.